haron na duhet me haru si komunitet me përfaqësu parlament. Pse? Kur vetë vendosi me Vjosë Osmani vjen në komunë Mamush edhe Vjosë Osmani thonë, s'ka më duhet në ndryshim edhe fol në gjuhën turke që kanë formuat partijën turqëve treja edhe Vjosë Osmani hanë pite edhe Albin Kurti hanë pite edhe më s'ka më KDTP-a s'ka duhet ndryshim e tani qka më imna me prit tjetër sen Vjosë Osmani kryetari parlamentit edhe hullecit edhe hullecit presidentë sëllë vetëm lisen deri na nuk e ndrojmë ligjin s'kemi me pas në ratë s'kemi me qenë ratë jo bre s'po e do asë njoni se s'jemi në parlament po politiku votash që s'kemi drejtë ku do ati Dëgjoni, na nuk jena Osmani vjen për Mamush edhe qatë edhe hatë kipi edhe tonë Mamush a mos s'ka kibishim edhe turqish folë atere qka, na si komitet qka mëjnë pi mo harojmë na duhet me haro ati ju falni ju falni po ndi gjabra alim bolni bremo me cirkoz politik që përboni këto vazhdimisht ju lutem, qështje politike ngrit një parlament këtu nuk është parlament këtë që zëja organizan zgjedhje po kresus e por une në ditën e zgjedhje unë e kam raportuar daljen e tepruar në pjesën veriore e kam raportuar në përmjet salës operative nuk kemi kushfar përgjigje është qështje teknike edhe është qështje këqësës po gjumure jo, s'kemi që kamu përgjigje se nuk meriton përgjigje se si kujrysh që se cili qytetari Kosovës s'ka drejt me shkun Mamush edhe me hangër pite po posa qërisht kryesusi sigurisht që ka drejt po gjdo komunë kemi me qenë edhe Moska edhe Turqish folë edhe Turqish folë dëjshim duhet me bo dëjshim është dëjshimit duhet me bo që ka DTP-a komunitetit Turq kur s'ka me qenë më parlament një presidenti i kur folë këta fjallë ta një shka mund të më nga me qenë mikrofoni folë, unë jam për të këndë gjuhë këta për ndërpresi për s'ka lidi lutën falë edhe shpreto po edhe kjo është problem që adin problem është që s'ko i lejojnë antarët e KQZ-s me u shprej deri në fund. E tash të dërgohë media, kur një ulecit e presidentit edhe kryetari parlamentit vjen një komunitet Mamush që është lulla, që është Mamusha, që asë një lider s'ka ardhë nuk vjen, kur është gjellë, a vjen edhe Albin Kurti, edhe Vjosë Osmani, edhe aty edhe Han Pite, edhe thonë ma do të dëjshim, dëjshim zamani gjelmishtër. Ka arë koha me ndryshu, dhe me këmohë ka DTP-a, komunitetit turk, s'ka me qenë kur parlament. A botaj fjallë, a botaj. Nuk botaj shtu, dhe me ke kanë formu një partit tjetër, edhe ta është në emër asi. E për që ato dirin kemo, dok në oaj zakon, dok në pomi ono, ne qemo nikad vishet, ovo e vishet zabni put, e nikad mi manë, e ku i zhime më, ne manine, nego zajednice, ne që më biti uqësëvanë u parlamentu. Kur s'kimi me qenë? Kur, kur? Kur? Kjo është një politika mreshme. Unë e di se, unë që 30 vjetë ju në politikë, e di shumë senat mirë qysh po shkën puna. Ama na duhet me qenë menqëm, edhe s'duhet me pranu këta senat. Për që të arcu unë e vete edhe drejtorin, në shkrima duhet me këqyrë se, shumë, se partia turqve s'duhet me thonë. Tjetër parti boni, se ata e manë tani 33%, për shumë, sa ka fitu, ka dhe tipe e sot jem, partija jem, 6250, edhe 33%, në marë 2200 vota që, që kjo është problemi të komuniteti që jetojmë na, kjo është fundit më më na, na edhe më kur s'kimi me qenë për shumë në parlament, se që, s'pëdu edhe ma shumë me folë, bolë e këmë folë adin, ama Mara është një Vjosë Osmani, apet po asi, një kryetari parlamentit, një presidenti një shtetit, edhe me ardhë Mamush edhe me thonë, po ajt pite edhe do në ndryshim. Mara është për ato, unë s'pëti qëfar politikan është. Po, urnë. Falemderit, kolega. Unë mendoj se ju e ngritet një qështja dhe që është shumë e drejt, unë ndërprejmë ledhja edhe kjo është problemi i KQZ-s. Që KQZ-ja
nuk ka qenë kur e interesuar që ti diskutoj çështjet që kanë të bëjnë me KQZ-n, me votën, me organizimin e zgjedhjeve, por ka qenë interesuar të krijoj një makinë votuese që voton sipas dëshirave dhe interesave të partive të caktuara edhe të kryetarës. Këto nuk janë diskutuar. Ne e kemi ngrit çështjen edhe përsëri. Zoti koleg, koha e ndryshimit ka ardhur. E ndryshimi ka më bo. Edhe nëse dikush don me pranu, se s'don me pranu, ndryshimi është këtu. Po këtu, pikrisht KQZ-ja, është e interesuar që ndryshimit mos ngjaj. Nëse dikush ka thonë që turqë s'kan vend parlament, apo boshnjaft, apo diçka, unë po them këte nuk e thot lëvizja vetëvendosje. Këte nuk e thot. Nëse ju keni vetëm indicin më të vogël, unë e ju ndimoj me akuzu lëvizjen vetëvendosje. Ne kemi ngrit këtë çështje, po ju zotni komuniteteve keni ngrit dorën edhe kundër këtyre çështjeve. Kreç ka kemi ngrit ne këtu, ka qenë të ketë një proces të rregullt zgjedhor ku respektohet deri në fund shprehja e vullnetit politik dhe demokratik përmes votës. Edhe kjo nuk është bo, edhe ju e keni ngrit dorën kundër. Edhe kjo është problem. Çështja që ngritëm ne, pikrisht është kjo, për mos më qit komunitetet në këtë pozitë. Përfaqësimi i komuniteteve, interesave tyre, është i drejtë, nuk është demokratik, sepse me 800 vota vjen këtu edhe përfaqëson. Po ne jemi për atë, me ndëgju krejt. Nëse ju dëni me kriju një qarje mes turqve, edhe shqiptarve dhe boshnjakve, unë po them, ju e keni gabim se lëvizja vetëvendosje nuk e ka në politikën e vetë një çështje tillë, po është e interesuar të mbroj kreta. Ajo shaka ngjarë, nëse ju dëni me barazue, këto që pas kanë hongër pitën ma mush, me këto shaka ngjarë në komunat sërbe, e keni shumë bëgë gabim, shumë bëgë gabim. Gabim edhe i madhë, se po i shofim faktet që ka kanë ngjarë, një strategji politike e një shteti, e përfasuar për mes listës sërbe, për të kryu shumica të rajshme në parlamentin e Kosovës, për të pengu shtetin e Kosovës, për çfarë do ndryshimi, shifet qartë.